Departamenti Amerikani i Shtetit informon se është përmbyllur me sukses programi prej 14.5 milion dollarësh në mbështetje të Shqipërisë për të pastruar zonën ku ndodhi shpërthimi tragjik i 15 marsit 2008 në Gërdec. Nëpërmjet një njoftimi për shtyp të publikuar në faqen zyrtare të Departamentit të Shtetit informohet se gjatë këtij programi janë hequr 3 ton granata të pashpërthyera dhe 146.000 copë municione të rrezikshme. Dash shton se zonat e Gërdecit mbeten të kontaminuara si dhe ekziston mundësia e incidenteve me shpërthim municionesh, pasi eksploziv mund të vazhdohet të gjendet në thellësi të tokës dhe që me kalimin e kohës mund të dalin në sipërfaqe. Shpërthimi i 15 marsit në Gërdec shkaktoi 26 vdekur dhe 1300 të plagosur, ndërsa 700 familje detyruan të largohen nga shtëpia. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, ky shpërthim nënvizoi sfidat përpara municioneve të vjetra të luftës së ftohtë, por edhe nevojën e një menaxhimi të duhur për demontimin e tyre. Me kërkesën e autoriteteve shqiptare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ofruan asistencë dhe praninë e një eksperti, i cili ndoqi nga afër pastrimin e zonës nga predhat e pashpërthyera, mortoja dhe municionet të tjera. Nga demontimi i predhave dhe municioneve të pashpërthyera janë siguruar 734 ton metal për skrap, të ardhurat e të cilave arrin në miliona dollar, e që janë dhënë Ministrisë Shqiptare të Mbrojtjes.